ka një standard, pra non grata është Sali Berisha. Dhe firmë, ose shkresë që mbanë firmën e Sali Berishës këtu në sa tje mund kryetari grupit parlamentar Partisë Socialiste, nuk merë mbështetje ose nuk votohet në kuvendin e Shqipërisë. Pra, në këtë aspekt, duhet ju them që unë nuk hy në komente të organizimit të protestave, sepse të ju them të drejtën jam vetë një organizator i mirë i aktivitetesh të mëdha politike dhe më duken të organizuara keq. Por megjithatë nuk hy në komente fare. Zoti Balla, nga njëra anë, ju nuk e pranoni firmën e Berishës për shkak të moralit politik, ndërkohë nga ana tjetër, kërkoni me ngulm të mbroni zonjën Gjashkë, që të paktën nga ana morale politike, nga ana morale bashorti i saj, ka marrë sallë si investitori strategjik me vendim qeveria. Në qoftë se s'ka asgjë juridike, nga ana morale politike, ka gjë? Dhe ashtu standardit dy fish nga ana juaj? Tani unë po ju them që kuvendi i Shqipërisë bazo punën e vetë në kushtetut dhe në regulorën e kuvendit. Duhet ju informoj gjithashtu që disa vendimet më parshme të gjykatës kushtetuese janë transpozuar dhe reflektuar në procedurën që ndjek rregullore e kuvendit, duke përmirësuar rregulloren e kuvendit me ndryshimet që kemi bërë gjatë vitit 2019. Në asnjë moment ne nuk po shkelim asnjë hap të rregullores. Sot ka pasur një seancë të këshillit që është ndër më të rëndësishme. Është të dëgjimi i palës ndaj të cilës ngrihet mocioni. Në rast se do kishte ndodhur kundërta, procesi do të ishte shumë i çalë në aspektin kushtetues dhe pala në fjalë do të kishte gjithë të drejtën që ta ankimonte procedurën në gjykatë kushtetuese sepse nuk i është dhënë drejta për të dëgjuar. Prandaj në këtë aspekt unë duhet ju garantoj që ky është një proces, ky është një procedurë që do të heci me përpikmëri. Partia Socialiste e Shqipërisë e ka thënë shumë qartë që kur bëhet fjalë për kërkesa që vinë nga institucionet e drejtësisë, standardi që ka vendosur Partia Socialiste është shumë lart dhe do duhet shumë vite që të tjerët i afrohen këtij standardi. Për sa i përket shkresave, kërkesave, fluckave të sapunit që vinë nga opozitë, prandaj duhet t'ju sqaroj që këtu nuk bëhet fjalë për një kërkesë që vjen nga drejtësia. Këtu bëhet fjalë për një procedurë që nis nga zbrastia e agjendës politike të opozitës. Pra në rast se opozita do të kishte një çështje tjetër, do merrem atë çështje. Pamundësia për të marrë kanë gjetur këtë çështje. Nuk ka gjë në atë kërkesë. Ua kam thënë që ditën e parë nuk ka shkelje kushtetuese për sa i përket përfshirjes në një sipërmarrje financiare të deputetes Olta Gjaçka. Zero shkelje në këtë aspekt. Megjithatë, për të shkuar deri në fund, sepse në fund fundit kjo është demokracia, të gjithë palët duhet dëgjohen. Tani ka ardhur dhe Agron Sheaj me 14 deputetë tjerë, dhe ai duhet të dëgjohet. Dhe ky tani më falni, ma vini mua fajin që nga Partia Demokratike ka dy palë kërkesa me tjetër objekt. Unë kam përgjegjësim për këtë çështje. Tani pyetja që shtohet, do duhet të dëgjojmë këta? Dhe natyrshëm që kanë gjithë të drejtën të dëgjojnë. Dhe do të dëgjojnë. Vendimi 2016 e gjykatës kushtetuese të 2016 se detyron parlamentin që ta çojë mocionin në gjykatë kushtetuese siç pretendon Partia Demokratike. Vendimi i gjykatës kushtetuese në 2016, siç pretendon zoti Bardhi që e detyron parlamentin ndo apo çdo Partia Socialiste për ta çuar mocionin në kushtetuese. Edhe një herë? Ta çojmë. Po, e detyron parlamentin për ta çuar në kushtetuese. Ua shpjegova dhe po shpjegova. Vendimi në fjalë është transpozuar në ndryshimet e rregullore së vitit 2019. Arsyeja pse u ndryshua rregullore është pikërisht për të reflektuar këtë. Dhe kuvendi, sipas atë vendimi, nuk hyn në thëlbin e çështjes. Siç ishte një kërkesë sot, tani hajde ta pyesim këtë përfaqësuesin. Përfaqësuesi dëgjohet. Përfaqësuesi nuk është sepse Këshilli Rregullor nuk është komisioni ndihmor. Tani hajde ta marrim pyetje. Dëgjohet. Dëshmia futet në dokumentacionin që shoqëron. Dhe prandaj po ju them që vendimi i gjykatës kushtetuese i ka dhënë kompetencë këshillit dhe më pas seancës
që të verifikoj, a i plotëson mocioni, kërkesa, standardet, parashikimet kushtetuese lidhur me formulimin e kërkesës dhe me prova që ka. Në momentin që të gjithë ky proces do të përfundoj, do të ketë vendin kuvendit. I plotëson, nuk i plotëson. Nëse i plotëson, shkon në gjykatë kushtetuese, nëse nuk i plotëson, prozohet. Zoti Balla, Partia Demokratike pak minuta më parë ka dhënë një deklarat lidhur me lirinë e medias dhe mbështet lirinë e medias, por përshëndet gjithashtu edhe reagimet e OSB-s dhe faktorëve të tjerë në lidhje me lirinë e medias, nisur nga rasti i Klevi Mukës me kryeministrin Edi Rama pak ditë më parë. Keni një koment në lidhje me edhe me incidentin, por edhe me reagimet që kanë ardhur? T'ju them të drejtën, Shqipëri ka shumë ka liri medias, sepse fakti që kemi një diversitet kaq të madh. Nëse do t'i krahasonim sa numër outletesh mediatike kemi në Shqipëri krahasuar me shumë vende të tjera, tregon që ka një liri mediash. Dhe unë do ju kërkoja miqësisht që të gjitha këto kërkesa, të gjitha këto rekomandime të shihen edhe në një kuadër, ndoshta çik më të gjerë dhe më rajonal, sepse ka ndodhur jo sa ko ka kaluar nga koha kur presidenti Donald Trump i kërkon të heqin e fjallës gazetarit CNN-it një konferens për shtyp. Tani, besoj që gjithë bjëm dhe akord që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë modeli më i mirë dhe më i lartë i liris medias apo i modelit të demokracisë. Unë kur kam studiuar për gjatë kohës që isha student, modelin e organizimit të demokracisë amerikane dhe jam i sigur që është modeli më i mirë, as ka asë një dyshim. Por natyrshëm që fakti që ju ngrini, nuk është një fakt që ka të bëj dhe nuk ka të bëj as pak me çështjet e lirisë medias. Është çështje edhe të komunikimit, kur mblidhemi të diskutojmë para jush për të komunikuar një çështje të rëndësishme, dhe unë mendoj që rastin fjalë jasaj dite ka qenë një rast që për historinë e këtij vendi tonë të vogël është gjë e madhe, një bazë tjetër ushtarake e NATO-s në Shqipëri, dhe pastaj nga baza ushtarake e NATO-s në Shqipëri kalojmë tek një gjë tjetër. Gazetarët kanë të drejtë të bëjnë çfarë do lloj pyetje, po patjetër, patjetër, pyetjet nuk ju thash, po ju thash që ju jeni ekspertë të kësaj fushe, unë nuk dua në përduaj se si bënd detyrë. Dhe më përduaj që dhe mesazhi ose komunikimi publik është një detyrim. Dhe kur dalin të komunikojmë publikisht për një çështje, dalin për atë çështje. Dhe kjo përcaktohet nga gazetarët. Faleminderit.